agjensioni që do të themelohet për konfiskimin gjithësisht për kërkesën për justifikim të kësaj pasurie, do të jenë njerëz që kanë po ashtu integritet moral dhe profesional, njerëz të dëshmuar me ekspertizat e tyre, jo militant partijak. Qëllimi i qeverisë tonë nuk është prej kopjes në kopje, po prej kopjes në çkopje. E di që do të ketë rezistencë, e di që do të ketë vështirësi, e di që do të ketë sfida, por unë jam e bindur që këti vendi du të me akty shpresën o tash o nuk dikur, ose pikapim krejt valigjet të po ikim prej Kosovës. Pra, mandati jonë, përgjithsia jonë, është që ta bëjmë shtetin e së drejtës, që Kosova tjetë shteti së drejtës, ku se cili është në vendin e duhur, ku punën e merë ai që e meriton, jo që e ka një antartë familjes, apo jo që e ka teze, a daj, a agjë, dikon, por pse e meriton. Tash, mandat i qeverisë së Republikës Kosovës është zhvillimi ekonomik. Pse po e përmend këtë? Neni 93.2 e parashë që qeveria e Republikës Kosovës mundëson zhvillimin ekonomik. Ne nuk mund ta mundëson zhvillimin ekonomik nëse kemi shkall të lartë të korupcionit, mos në të shkueshmëri edhe mos konfiskim të pasurive të pajustifikushme. E keni parë edhe në koncept dokument, vlera e sekuestrimeve ka qenë 180 milion, afër 200 milion. Vlera e konfiskimeve është veç 300 milion. Dhe pa dyshim, kjo është, e, së? 5 milion se 300 milion dhe dhe. Më falë, 3 milion, ku me marë 5, 3 milion. Do me thënë, problemin e kemi që nuk kemi kohë për me humbë. Investime që i përmendi Besniku, ne nuk po mundemi me pas investime të huaja e asë nga bashkadetarët tonë, përshkak se deri tani i është lyp haraq atyre që kanë dosh me investu në Kosovë. Edhe pa dyshim që pastaj investitorët e huaj kur shohin se sa efikasë sisteme i drejtësisë në raport me kontestet që ata mund t'i kenë, kur shohin që një lëndë gjatë 5 apo deri në 10 vite, pa dyshim që ata tërheqen nga Kosova, shkojnë me investojnë Maqedoni. Ka qenë një rast i fundit, menimi të punësuar ka shku edhe ka investu në Maqedoni. Në këtë drejtim, ne jemi duke punu edhe për adresimin e projekt ligjit për gjykatën komerciale, ndonë se ju jeni kundër, por besoj që është shumë e rëndësishme sepse shkarkon sistemin e drejtësisë. Dhe tjetra, prej që kam marrë detyrën si ministre e drejtësisë, i kemi hapë dyart për qytetarë të premteve, por natyrisht kemi edhe shumë e-maila që na vinë, gjatë ditëve të javës kemi shumë takime që na vinë qytetarëve. 90% e rasteve që na vinë nga qytetarët, unë do t'a bëj, jemi duke punuar në një databazë që me pasë dhe njërë statistikore, 90% e rasteve që na vinë me neglijenësat që vinë nga sistemi i drejtësisë. Pra, ne duhet punojmë e të angazhojmë i te për shumë, që mishtu kapacitetin sistemin e drejtësisë, qoftë për raste civile, qoftë për raste penale, administrative, edhe të tjera, edhe të tjera. Pra,